Mbi 1500 efektiv policie janë angazhuar për protestën që do të mbahet sot nga opozita. Të parët që do të përballen me protestuesit do të jenë forcat e rendit. Në gatishmëri janë gjithashtu patrullat e Shqiponjave, forcat e ndërhyrjes së shpejt, por edhe mjetet e rënda të policisë si ujhedhëset. Këto të fundit do të jenë në gatishmëri dhe do të ndërhyjnë vetëm nëse do të ketë përplasje fizike mes protestuesve dhe policisë, apo nëse qytetarët tentojnë të hynë me forcë në kryeministri. Angazhim të bluve ka edhe në gjykatën e apelit. Rreth kësaj godine janë shtuar masat e policisë pasi kjo gjykatë shqyrton çështjen e gjyqit për vulën e Partisë Demokratike.